prifti 22 pyetje, ndërsa muslimani vetëm një pyetje. Ha. Një musliman e kishte një shok krishter, i cili kërkoi prej tij shumë herë që ta shoqëron një ditë në kishë. Hajde në kishë. Ku ka me legjëru prifti që kishte një qëndrim në Forca Reale për krishterët. Edhe muslimani u pajtu. Hajt, për shkoj, pja baj qefin kësa e radhe, edhe shkoj në kish me shokin e vetë, kur futa ti, kur e po prifti, e kishte njofë ta. O vlezë, dhe gjoni se si tjertë na njofi neve, na me zvete nuk njofëmi. Prifti e njofë të ta, në mesin ton, është një Muhammedan, dhe me një musliman. Ky tha, si dite këta, ky tash musliman i thot priftit, pika e dite se unë e jërë dha, që jam musliman, tha, pyetë muslimani, ki tha, keni shenjat e namazin në ftyrë, ju përgjith prifti, e dikton, i keqë e dikton të mirin, muslimani ka shenja, tu i të avdesit, për ta kërë qëkoni me pa dhe një gruje më martu, mëse kësini shminkat, ha, jo makijazët, pikat e ujtë abdesit, o që qanë, se shikon makijazë, kërë qëkoni të shpije natën e dhëndrisë, para se minat i në dhomë, të unë shtratë, kur të nxjerrë ato këtë për tokë kur të nxjerrë. Avavavav, besherat kanë kon. Pa ke kishit shminga, çe? Çe ku çojnë shmingat? Kishira pika të abdesit. Si të ka ja? Ai ke ki. Çe dhere ke me kënaq, dunjë na iret. Po. Edhe fillon. Buzqesh muslimani, ndërsa prifti tha, duhet të bëj 22 pyetje. Edhe fillon me pyetjet, 22 pyetje, dëgjoni me vëmendje. Fillon, qka është një që nuk ka dy? Pyetja radhës, qka janë dy e nuk janë tre? Qka janë tre që nuk e kanë të katërtin? Qka janë katra e nuk e kanë të pestën? Qka janë pesë që nuk e kanë të gjashtën? Qka janë gjasht e nuk e kanë të shtatën? Qka janë shtat e nuk e kanë të tetën? Qka janë tetë e nuk e kanë të nëntën? Qka janë nëntë e nuk e kanë të dhjetën? Qka janë 10 që pranon të shtohen? Qka janë 19 që nuk e kanë 12-ën? Qka janë 12 që nuk e kanë 13-ën? Qka janë 13 e nuk e kanë 14-ën? Qka është diç që ka merë frimë, për nuk ka shpirt? Cili varë este me njeriu në të, kush janë ata që gënyjen, por në fund hynën gjenet? Cila është ajo që Allahu e krijoi, por e urejnë, vetë ka kriju Allah, edhe urejnë, ku shenë ata që Allah i krijoj pa babë dhe nanë, cila krijesë është prej zjarë, ku shë shkatrua me zjarë, dhe ku shë mbrojt prej zjarë, ku shë krijua nga gurë prej gurit, ku shë shkatrua nga guri, dhe ku shë ruajt me gurë, cila është ajo që Allah e krijoj dhe stërmaloj, cila është pema që ka 12 dek, në gjdo dek ka 30 gjethe, dhe në çdo gjethi ka 5 fryte, 3 në hije e 2 në djel. Muslimani i mençëm, që nuk ka smotan, nuk ka naiv, mëson, ka kultur, ka edukat, i bindur në fejnë Allah, dhe shumë besnik me Allahun, filloj tha, bismillah, në gjotash, filloj, Allahu është një, që nuk e ka dytin, dy, që nuk e kanë tretin janë dita dhe nata, për të cënë Allah ka thënë Kur'an, ditën, natën dhe ditën, i kina bëtë dy argumente, vazhdojnë, tri, që nuk e kanë katërt janë arsyet e Musës me Hidrin, a.s. për prishën e anijës, mbytjen e fëmijës dhe ngritjen e murit, katër, që nuk e kanë pesën janë Kur'ani, Tevrati, Zeburi edhe Injili. Atërë tha, 5, që nuk e kanë 6-ën janë 5 namazët farze. 6, që nuk e kanë 7-ën janë 6 ditët në të cënë Allah i krijoj gjithësin. 7, që nuk e kanë 8-ën 7 palqil, për të cënë Allah i këtë thanë Kur'an, aj është Allah që krijoj 7 qil pal, bi pal. Në krijimin e mishrusit nuk mund të shojsh do një kontrast. Surën Mulk, ajeti 3. 8, që nuk e ka të 9-ën janë 8 melaqët që e bartin arshin e Allahut. 9, që nuk e kanë 10-ën
janë mrekullit e Musa sallallahu alaihi wasallam, shkopi, dora, tufani, thatësia, bretkoca, gjaku, morat, karkaleci dhe qarje detit. 10 që pranojnë shtim janë të mirat. Allahu për një të mirë ta pagun 10, madje më shumë se 10. A çashtu? Një vepër e mirë ta pagun se vapi shpëtimin e 10-ve, madje edhe të 700. Po. 12. Fal, 11 që nuk pranojnë 12-ën janë 11 vëllezërit e Jusufit alayhiselam. 12 që nuk kanë 13-ën janë 12 krojët e Musës alayhiselam. 13 që nuk e kanë 14-ën janë Jusufi me vëllezërit, me babën dhe nanën. Ai që merr frymë edhe nuk ka shpirt është mëngjezi sabahu, për të cilën Allah ka thënë Kur'an, pasha sabahun kur merr frymë, se sabahu që të moment më merr frymë. A pastaj kjo surën Tekwir, ajeti 18, sa e përket varet që ka ecë me njeriu brenda në të, ajo është peshku që ka depërtuar tek Yunusi, e ka përthy Yunusin alayhis salam. Ai që gënjeju, ata që gënjejën dhe hinë xhenet, kush janë? Vllaznit e Jusufit alayhis salam. Ata e patën rreth vajna vet, apo në fitu fun u penduan edhe u bën musliman të mirë edhe e merituan xhenetin. Gjën që ka krijuar Allahu, por që urren është zëri i gomarit. Që ka thënë Allahu në Kur'an, dije se zëri i gomarit është zëri më i urrejtur. Andaj mos e gritni zanin atë shumë se i përngoni krijesës më të keqe, vonë men. Ata që e ngrisin Zot ku. Ata që krijoi pa babë dhe nonë është Ademi alayhiselam, devja e Salihut dhe dashi Ismailit. S'kan ata zanafil nonë dhe babë. Edhe me lajket. Ai që është krijuar prej zjarrit është Iblisi. Ai që është katruar me zjarr është Ebu Xehli, ndërsa ai që ruajt në zjarr është Ibrahim alayhis salam. E dini ç'është hudh. Ajo që krijoi prej gurit është devja e Salihut alayhis salam. Ata që shkatruan me gur janë pjesëmarrësit e në luftën e elefantit që doshin ta shkatrojnë qabën. Në atë ditë ç'është një i dërguar i Allahut. Ndërsa ata që uruajtën nga guri janë banorët e shpellës Ashabul Kef. Gjën që ka krijuar Allahu dhe që ka stërmallur është kurtha, mashtrimi, komplotet e grave. Kuku. Allah ka thonë inne kunna adhim, inne kejde hunne adhim. Kurthët dhe hilet e grave janë të mëdha. Andaj thot një fjalë, gruaja ka shtinë dhe shejtani shishe, edhe për më. Gruaja ban hile, kuku. Vazhdojna, pema është viti që ka 12 muaj. Dega me 60, 30 gjethe janë 30 ditë në muaj. Me 5 fryte e ka përshëllim 5 namazet. Për çdo ditë 3 hije janë 3 namazet, sikurse kusht akshami, jatsia sabau, 2 që janë diellit, ka thënë është dreka dhe ikinia. Ja ashtu është përgjigjja e muslimanit mjaft mbretëslënse për priftin dhe të pranishmët uhabitën. Muslimani i befasoj kanë priftin dhe kur i thasë une ta që kam një pyetje, më të përgjigja, një kam, një ma shumë. Cili është qëllë si gjenetit? Pe di ku i ka armo, të ne i thënë e kam pështet në zitë, që shtu me pështet zitë me argumente, jo me ofendime, jo me sharje, jo me banal, jo me inati, dushmonit, armikut, me argumente, me fjallë, të mira, tamla, kjo e plasë. Edhe në fundë thotë, cili është qëllë si gjenetit, prifti nuk mundi mi dhonë përgjigje, për e dytërua, pasi që të pranishëm, kërkuan vazhdimisht të përgjigjen. Kështë dojke, se e dike prifti, ku e ka maksadin? Ama ta qërë shtypje, përgjigjo, ferë, 22 pyte të përgjigjë, të njës për përgjigjës. Edhe e tha, a i më parë kërkoj siguri, e më pas a i ditë se qëfar, tha, qëfar u amërmenja të ketë thonë ki prifti, që i se i menqëm, qëfar amërmenja, thot? A i me plot bingja tha, eshhedu en la ilaha illallah, o eshhedu en ne Muhammeden Rasulullah. Kjo është qëllë si gjenetit, e tha me kitë fjallë, e tha me dhe të qertë, e pranu feje. Me argumente, me jazon qosh, jo me inati, ja bonem inati, e mashtrova,
klopkën ja bona, ja klopkën, ja ja, me fakte, amën një alon, edhe kështu masundi, edhe ka fitu, edhe u bosh ka kire, një fjallë, kam një përgjegje, thunë që ishte në gjenetit, po që ishte në gjenetit është la ila ila Allah Muhammed Rasulullah, po se ta thoi aji, mos besim dorë, shka bot me këtë fjallë, la ja, bot musliman, që kjo është Daviti i maj madhë, lusë Allahun Gjeleshanu, Gjelle Gjelalu, me emat e ti që ka të lartë dhe cilësit të bukra, të na shërben këto ngjarje, këto tregime, këto rrëfime, për ne dhe jetën tonë përditshëm, për familje tonë, për evlat tonë, të marrë mësime dhe mesazhe. Allahu ju nderoft, Allahu ju shpërbleft.